Buxheti 2024 u votua pas një kaosi ku në kuvend u ndezën Flakadan dhe Salla u përfshi nga Tymi. Nënkryetarja e kuvendit Ermonela Felaj në një intervistë e quan aksionin opozitar të dhunshëm. Ajo madje shkon më tej duke zbuluar se në një nga seancat plenare ish-ministri i Brendshëm Flamur Noka ka kërcënuar me jetë një prej punonjësve të gardës dhe fëmijët e tij.